zgjova në mëngjes, u ngrita nga krevati. Hapa horoskopin, o, qa do na thot fati? O këto lajme tmerri që ka në terezi. Do iki tek protesta, nuk do ri në shpi. Takova nga ata që këndojnë për flamur. E di pse po e bëjnë, po mbulojnë mutin me shurr. Ja dhe policia, me qëndrim serioz, vë bast që pa kapele. Mora gazetën që të gjeja punë, ndërkohë që punëdhënësi nuk më donte çun. Modele dhe artista, shembuj në revista, këta nuk i njoh fare, ju them hasta la vista. Gjeta punë në media, më thanë se çfarë të bëja, pa paragjykime, por unë s'jam në televizor, të bën moral piktori, Shqipëria me shqiptarët, ta ka thënë dhe Noli. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin komunista, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin oligarkët, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin militantët, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rroft diktatura, por jo Shqipëria. Na thanë për 20 vjet, do arrim Europën, por duhen 2000 vjet për ta shpikur rrotën. Trendi 10 vjeçar, bllokmen edhe çera, të pasur dhe të fortë. Më fal, çfarë është kjo e dala apo eskort? Kazan me antivlera. Na pëlqen shumë fama, pa like jemi kot. Ku ta hedh të foton, Instagram apo TikTok? Shqipëria shkon përpara, gjithçka do rregullohet. Ndërkohë ai student, çfarë ka që po largohet? Tirana po ndërtohet, po i vënde bishtin, ndërkohë që provincialve po ju fusin gishtin. Po këta provincial besojnë tek partia, kur shihen në pasqyrë ju buzëqesh varfëria. Kjo lloj politike është e paparë. U erdhën ndërkombëtarët me plan 20 vjeçar. I dashur provincial, me yllin në ball, ngrije njerë kokën, lire shite votën. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin komunista, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin oligarkët, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin militantët, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rroft diktatura, por jo Shqipëria. I bëra klipin njërës, super këngëtare, nga zëri super VIP, me këngë anti-shqiptare. Do bëhe me parime, do iki në teatr, o fatkeqësisht e prishën, një natë në orën 4. Me tolerancë fetare, më iku truri fare, parada dhe fasada, me lidera non grata. Gjithë kjo propagandë, po mi tret mendimet, nuk kam zgjidhje tjetër. Prap do pres votimet, na thoni të paditur dhe të palexuar, kur ju tregojmë fakte, thoni është e sajuar. Situata ekonomike po bëhet si gropusi, kësaj s'kemi ç'i bëjmë, thon fajin e ka ky bursi. Në male dhe në det, ku do rroj si mbret, po kush do mbretëroj? Ik se mbret jam vet. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin komunista, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin oligarkët, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rrofshin militantët, kjo është Shqipëria. Babi por e mami, po qan fëmija, rroft diktatura, por